Shumë miqtë të bibliotekës, mirë se keni ardhur. Vaji i gurit, titullohet libri për cilin do të flasim sot, romani i jetuar. Autori është Miranda Haxhia, kam të ftuar në studio. Miranda, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëse u gjeta. Do të fillojmë në fillim me këtë si përcaktim, roman i jetuar, edhe roman, edhe dokumentacion, edhe letërsi, edhe histori e vërtet. Si ndërthuren, çfarë më zotron? Edhe unë kam qenë në dilemë derisa e gjeta zgjidhjen, për këto më ndihmuan disa libra të tjerë të këtij lloji, siç është për shembull një libër i Samir Epishtit, që është narrative jetuame në njëjen e Zafit dhe e Rozafit, dhe ai tregon historinë e jetës së vet, kalvarin në burgjet dhe në internime, dhe ka futur edhe pjesën artistike të të rrëfyerit. Do me thënë ka marrë një model. Me stilin, me mënyrën se si rrëfehet dhe jo me futje elementës të trilluar. Kam përshtypen që nuk për pjesën e ti, unë kam nuhatur që edhe ka ndërtuar dialog për temat që ai ka dashur të shtjelloj. Ndërsa unë kam qenë në dilemë të madhe, sepse unë nuk jam historiane, unë kam dashur të rrëfej një histori, por kam dashur që të mos e modifikoj deri në atë formë sa ajo të mos jetë e besueshme. Kam lënë pjesën, në fillim e mendova, edhe për ta bërë me emra të tjerë, imaginar, me vende, por ishte më e bukur kështu si ishte. Ajo është histori e shkruar vetë. Histori e vërtet, me njerëz të vërtet, me njerëz që realisht kanë jetuar dhe kanë jetuar tragjedinë të vërtetit. Jeta e tyre ka qenë njerëz zakonisht tragjike. Për para se libri të filloj, ka një fotografi, shojmë një fotografi. Të kam dashur që t'ishte në kopertin, por shtëpia Botuse ka formatet e saj për letërsin. Dhe është marrë një fragment, gjithsesi portreti që është vendosur në kopertin. Dua ta lidh me një shprehje e tuaj, që keni thënë, diku nuk më kujtohet se ku e kam lexuar, keni shkruar, e pash në një album fotografish të familjes Alizoti. U lidha fort pas atij njeriu dhe ula e shkrova historinë e këtij, pra historinë e Riza Alizotit. Ky është protagonisti i librit tuaj me titullin Vaji i gurit dhe unë në një moment caktuar isha e paqartë, po mendoja se ju kishit marrë përsipër të shkruani një histori paraardhësish. Mendoja që ju kishit lidhje me këtë personazh. Në fakt, kush është Riza Alizoti në raport me ju? Pse keni vendosur ta shkruani këtë histori? Unë me familjen e tyre, me motrat Alizoti, kam pasur një miqësi që vjen prej 10 vjetësh a më tepër, por ato në natyrën e tyre, shumë fisnike, shumë të eshtura, asnjëherë nuk e kanë shfaqur, nuk e kanë rrëfyer historinë se si ka qënë, nga fillimi deri këtu, po, kam dëgjuar fragmente, pjesëza, nuk kemi gjetur eshtrat e gjyshit, nuk kemi gjetur eshtrat e babajt, njëherë kemi qënë, kur kam punuar gazetare, kam bërë një udhëtim në Kuqovë, edhe kam bërë një shkrim për vëndin ku është bërë një plakat, edhe atë plak, nderi, e kanë thyer, e kanë hedhur disa herë poshtë, do me thonë, janë disa ngjarje që të bënin të mendoje si kur dikush donte që këto histori të mos thueshin, të mos thuej. Pas taj më ra në dorë albumi i fotografive të familjes së tyre, dhe unë jam befasuar, sepse më është dukur kështu si skena teatri, që si kur personajet njëri pas tjetrit shfaqeshin me madhështinë e tyre, që nga viti 1900 me papion, me ato veshjet klasike, zonjat, me dekolte, me ruaza, me taka, një, thosha nga vinë këta njërës. Për një periudhë të gjatë kohë, kishe menduar se nuk ekzistonin? Absolutisht, do me thonë unë, në shtëpinë time, fotografinë më të vjetër kam të gjyshit tim, kursa aty kishte histori që filloni që nga 900-a, dhe kur arrita tek Riza Alizoti, mu dukë një fotografi si kur qante. Nuk e di, në përfytyrimi dhe imaginatën time, dhe thash se emocionet nuk flasin, fotografit nuk qajnë, edhe më duke dhe kam shkruar diku. Po unë do t'i kam thënë motrës Alizoti që unë do t'a sill babaj në shtëpinë në një farë mënyre. Pra ishte një vendim që e morët dhe për të quar dhe në fund të konsultuat me motrat Alizoti për para se të shkruanit libri. Unë kisha tre dosje në duar, dosje në gjyshit të tyre, fejzi Alizotit, madhit, kisha dosje në Rizajt,
dhe dosjen e të birit të Rizait, të feziut të ri. Dhe janë pataksur, se i kam bajtur gati 6 muaj dosje duke i shfletuar, dhe aty kam kuptuar të tërë ato që nuk ishte shkruar në dosje. Të tërë ato paradokse, si ndërtoheshin se ato justifikimet për vrasje, për burgje, për të tjera, për tjera. Pastaj kam shkuar në Boshtov, aty ku ka qenë internuar Vera, sepse për mua ajo është personazhi më i dashur i librit dhe unë e kam shkruar si rallë herë, unë nuk para futem, duat që ndroj ftohtë me gjërat që shkruaj, por ajo më ka bërë dhe qaj, Vera. Më zhdukur sikur më fliste, sikur ishte një lidhje kështu. Ajo është tragjikja më e madhe e librit, po ta shohësh, edhe pse libri kushtohet Riza Alizotit dhe Alizotit të tjerë, ajo është tragjikja më e madhe e librit. Do të shpjegojmë të gjitha gjërat me detaje për të kuptuar se ku jemi, në çfarë atmosfere jemi, kush janë personazhet e librit tuaj. Do hyjmë në detaje të pjesës së dosjeve, të pjesës realiste, por përpara se të shkojmë atje, më kujtohet shumë vite më parë, kam lexuar në faqet e revistës Merlicht një tregim tuajen. Yti majti. Të dua majti? Të dua majti, apo yti majti. Të dua majti dhe më është ngulitur këtë tregim, ishte jashtëzakonshëm, kur zbulova atë burrin e egër dhe shumë të ashpër, i cili kishte rënë në dashuri, e kishte po zbulonte një pjesë të brisht të realitetit të ekzistencës së tij. Shumë faleminderit. Duke e mbajtur, më ka lënë një brez të thellë këtë tregim, më ka mbetur gjatë në mendje, ende kam në mendje dhe gjithmonë lidh me emrin tuaj. Dhe kur mora të libër në dorë, më dukej sikur e dija paraprakisht, e dija qysh në fillim se çfarë do të prisja duke pasur atë shijen e tregimit. Dhe në fakt nuk u zgjënjeva sepse libri është i shkruar me një gjuhë shumë të rrjedhshme, me një ritëm të jashtëzakonshëm, përveç historive tragjike që janë të vërteta. Por mendoj se ka një problem gjithmonë kur rrëfehen historitë jetuara. Ma ka thënë një shkrimtar, ma ka thënë Petrit Palushi, ai tha që kur dikush merr përsipër të shkruaj një histori të vërtet, ndihet si kapur në një darë, sepse historia e vërtet nuk të lejon të trillosh, nuk të lejon të fluturosh. Shkrimtari nga në ditër e ka prirjen që të fusë elementet të vetat, hutohet, harrohet, por historia e vërtet të thret, është një loj dare, pra a e keni ndjerë ju si të tjil, darë historin e vërtet, a keni pasur ju prirjen që teksa shkruanit, edhe të trillonit të këtuk, ndoshta për së fondin. Jo, meraku jemi madhë ishte që personajet të dilin ashtu si qishin. Ashtu si qishin në realitet, sepse kur tregonin këto për shumë për Riza Alizotin, që ishte një tip alegro, e donte muzikën, ishte i talentuar për muzikë. I binte kitarës. Do me thonë, e donte jetën. Unë në përfytyrimin tim, sigurisht a i nuk do vinte një njëri zymt, do vinte një njëri i dashur, një njëri me një kultur të jashtë zakonshme. Është ndër studentët, kur kam parë diplomën e ti, jam abitu me të tëra vlerësime të shkëlqyera. Kanë dashur të mbanin atje në punë, në Angli, kanë dashur të mbanin në Austri, për një shoqëri të madhe. Dhe ju desh të vinte pikërisht këtu. Te këto nuk kam të sheduar asë një gjë, sepse nuk kishte goxha për të thënë edhe më shumë gjëra për ta, trillimi, nuk është trillim, unë them që fantazia ime është dhënë në lëvizje, ju e keni parasysh Titanikun, kur nga një Titanik e mbytur, ajo e nxjerr, edhe i vë njerëzit në lëvizje, fillon edhe zhvillohet drama, edhe kjo kështu ka qënë. Mua më zhdukur gjithmonë që duke i shfletuar ato si kur kanë qënë në lëvizje dhe në kërkim të njëri tjetrit gjithjetën. Dhe vetëmja mënyrë që zgjodha unë, e vetëmja mënyrë që ishte që të avia Rizain të fliste, të tregon të historinë, sepse a i është në botën për te, është i qliruar nga urrejtjet, nga këmarjet, është i qliruar nga të gjitha. Por ju, me gjitha të përmëndët pak më parë një alternativë që ka të bëj me dilema tuaja, me nduat në një moment të caktuar që të mos përdornit emrat e personave real. Jo, nuk me nduat asë njerë. Nuk e me nduat asë njerë, për të shëndruar libri në një roman, me një histori të vërtet, për një roman me personaje, jo. Aty do kishte edhe dëshmitar të gjyqit, por kjo është një nga gjyqet e veçanta, të asaj kohë, ku
nga që u bë hetuesia për 3 muaj në një kohë shumë të shpejtë, sepse që ata lart donin patjetër armiqtë e radhës, dhe kjo është shkruar edhe në dokumentet e tjera, këta kanë përdorur hetuesit që i kanë kundërvën me njëri tjetrin, të gjithë këto. Këto ishin burra shteti, ishin ato që do bënin Shqipërinë. Mm-hmm. Dhe të gjithë i kundërvën kundër njëri tjetrit. Dhe unë këtën e zerova në kuptimin që nuk ishte vlerë, nuk ishte vlerë për lexuesin kjo, sepse këto i marrin nga manualet e historisë. Vlerë për atë kishte që e gjitha kjo ishte një farsë. Mm-hmm. Dhe të paktën hetuesit, gjelatët, oficerët duhet të dinin me emrat që kanë patur. Do të flasim edhe për këto detaje. Se dhe unë kur kam lexuar me iniciale, për shembull në romanet të tjerë, pyetja e parë që kam bërë, kam thënë, po pse? Pse me iniciale? A ka emër? Po, kam një pyetje pak më pas, pikërisht për këtë karakteristikë të librit, e cila në fakt edhe në libra të tjerë, edhe ka dhe autor të tjerë që kanë vendosur të flasin me emra. A shukur si kurse të tjerë me iniciale, ose thjesht me emrat të trilluar. Ju keni vendosur me emrat e vërtet, po për para se të shkojmë atje, nuk e kemi thënë ende ndoshta që Riza Alizoti është një inxhinieri i parë i naftës, shqiptar, i diplomuar në Angli, por i pari që ka ardhur të punoj këtu shqiptar, i cili u dënua me varje. Familja e tij ka qenë gjithashtu me probleme, sepse babai ishte vrarë më përpara, vllai ka qenë në burg, i biri më pas, e historia shumë e gjatë, është një histori që zgjat 45 vjet. Vaji i gurit e keni titulluar librin. Në pikpamjen formale, po mendoj që mund të kisha edhe një titull tjetër, mund të kisha edhe një titull më të bukur, më joshës, më tërheqës. Ju keni bërë zgjedhjen tuaj dhe jam shumë e bindur që e keni menduar, pra ka një arsye sepse është ky titull. A mund të na shpjegoni? Në fillim kisha një titull tjetër, Vjeshta e Riza Alizotit. Pastaj, sepse ai ka lindur në Dhjetor dhe ka vdekur. Dhe u varr në Dhjetor. Domethënë, të tëra gjërat i kanë ndodhur në Vjesht. Mirë, po pastaj më kujtoi Vjeshta e Xheladin Beut, edhe thash do kishte një asociacion kështu. Pastaj vendosa Vaji i gurit ma ka rekomanduar një mik i mirë, i cili e ka gjetur si titull të dyfisht. Riza Alizoti u dënua për sabotim të fushave vajgurore të Kuçovës. Do të thonë, në fillim e vëmë vaji guri. Por, duke qenë se ai është pavarr, ai nuk ka një varr, do të thonë nuk ka një gur ku dikush të qaj për të vej një tuf lulesh. Atëherë unë pastaj mendova, a qahet guri? Dhe thjesht mbeti vaji i gurit, vajtimi i vajtimit. Aha. Më tepër është kjo e dyta. Po është një titull i dyfisht, mua më pëlqeu, më ngjiti. Miku që më tha, më bindi, sepse tha, është titulli më i denjë për këtë roman, edhe më pëlqeu pastaj. Ju thatë që ka qërë kjo fotografia e Riza Alizotit që mësë shumë ti ju ka joshur dhe vendosët që të bënit këtë person, këtë personalitet, figurën qëndrore të librit tuaj. Narratorit. Është ky që vendos të rrëfej në vetë të parë, pra nuk është autoria e librit që shkruan, por është protagonisti që rrëfen gjithçka në vetë të parë, duke filluar nga historie e babajt, nga paraarsit, historinë e vetë, të vëllajt, të fëmijëve më pas me gjithë vuajt, jetë ai tashmë i shikon ata nga bota tjetër, por gjithsesi është ai që rrëfen për gruan, për motrat, për nënën, për të gjithë rrëfen ai. Po mendoja se pse e keni marrë këtë vendim? Në që proces ka ecur vendimi juaj për të shkruar, për të qenë vetë protagonisti ai që do të rrëfej historinë dhe pastaj pse pikërisht Riza Alizoti, cili do prej Alizotëve mund të kështë treguar historinë? Shiko, Arta, ai Fejzi Alizoti i madhi ka qenë një figurë politike. Uh-huh. Ka marrë pjesë në politikë, me gjithë se ka mbaruar për ekonomi dhe ka qenë administrator, po ka qenë pjesë e politikës deri në parlamentin e kohës së luftës. Dhe u dënua me një gjyq për tradhti ndaj atdheut. U sajua gjyqi, u krijuan ligjet, u bën të gjitha këto, do më thënë, janë absurde njëri pas tjetrit, u dënua
për atë që ishte. Historia, le ta vërtetoj, është e drejtë apo s'është e drejtë? Mua nga dosja e gjyqit, nga dosjet e sekuestrimeve, model që është bërë një makabritet i madh me gjithë këtë shtres. Në më thënë, këto u goditëm për hirë të shtresës. Pastaj, nga gjithë të tjerët, Riza Alizoti nuk u përzje fare me politikë. Fare. Ishte inxhinier i shkëlqyer. E donte punën, e donte jetën. Mu duk njeriu më human, më i pafajshëm i kësaj bote. Do me thonë, brënda asaj që kishte ndodhur dhe pengjet, ato që erdhën më pasi, por kisnin ati më së shumëti. Edhe historia e ti e jetës është plot me oscilacione, plot me humbje, plot me rikthime, edhe në aspektin personal, edhe në jetën e ti intime, do me thënë, ndryshe nga i birit, të themi që jetën e ti është të vështirë dhe vazhdimisht vetëm të vështirë. Pa këto ulje ngritjet me elementet të bukurat të jetës si që kishtë Riza Alizoti. Riza i kishtë një dashurit madhe në Angli, kur shkoj student dhe ajo fisnikëria e sërës nuk e lejonte që kyta në përkëm të vajzën tjetër, atje, dhe bëri dhe martes me atë. Përvesh që bëri martes, por duhet të kthej pa tjetër në Shqipëri. Ato nuk mund të ashkënjën të shtetin shqiptarë. Se që përderisa shteti i kishtë dhe në bursë, a i duhet kthej të punon dhe do e mos. Duhet të punon të 7 vjetë këtu, që të shluen të bursën, pastaj mund të ikte. Dhe këthimi ti këtu nuk ishte që atë të braktiste nusen atje, as fëmijët, por pastaj me kalimin e viteve... Rrethanat uftohën, vdekja të birit, vdekja aksidentale e bëri që të uftohej dhe me nusen, ajo pastaj uftohë më kej se kënë nuk për i shkonte, si që janë mardhënjet njërzore. Dhe meraku i ti madhë ishte që të mos pësontet njëtin fat me verën. Kjo ishte, këta a i ashprekte edhe tjëmës, i ashprekte edhe vlajt, edhe motrave, se këto më kanë ardhur në rëfimet e këtyre, që unë për martohem, por nuk do ndodhë më si që ndodhi me të para. Ju përmëndët tre dosje, keni pasur në duar tre dosje, dosje të tre Alizotëve të Fejziut, që ishte baba i Rizajt, të vetë Rizajt, por edhe dosin e të birit i cili edhe a i ka pasur probleme përshka këtë priardhjes me politikën. Nuk mendoj se për të shkruar një libër të kësaj natyre, mjaftojnë dosjet, mjaftojnë dokumentet, sepse kishte për të qenë i thatë libri. Ju folët edhe për kontakte dhe për rëfime, por a ka qenë vetëm kaq, a keni bërë të themi rrugëtime enkas për librin, për të vizituar një shtëpi në Kuçovë, një shtëpi në rrugën e Kavajës, një varez i ashtrethimit të së cilave është varosur vera? Kam qenë në vilë Bashtovë, kam qenë dy herë, kam parë vëndin ku jetonte, sepse këto udhëtimin e këtyre dhe unë me zi e mora vesh deri në fund, sepse u thosha, shiko, ju dhe i dini, i thoni kolaj sepse jeni pjesë e vuajtjes, por unë jam nga ana tjetër e historisë. Dhe unë dua, nuk e konceptoj do me thonë, ta internosh dhe realizotin, që ditën që kjo varë, ta nxjerrësh nga shtëpia, ta ndash nga djali motak, 8 muajsh, të cilin bashkë me plejt, i quan në kampin e të Pelenës. Bashkë me prindrit e verës. Bashkë me prindrit e verës, jo vetëm për i shkaku të verës ata të shkret, i hoqën nga shtëpia, po se dhe kishte dy djem jashtë ajo, ta jarë zavalanin edhe atë nan hypin. I kishte njërzit e vetë që mbetën jashtë Shqipërisë në kone luftës. Do me thonë, rrethuar nga një vorbul e madhe politike që po i merë të këto si një tsunam edhe po i përplaste. Fëmija i vogël, 8 muaj, shpeziu i vogël, ka ndaj 2 vjetë në kampin e të Pelenës së bashku me prindrit e verës. Ndërko verën e përplasin dhe qojnë në shijak, të katërurat, e qojnë njërë të kjo, zë dhe unë i kam... Them, absurditeti këtyre, një vit nuk i linin sa të blente një sobë për të ndezur drut, nuk e linin. E ngrinin me gjithë lecka dhe e qonin në një fshat tjetër. Bas një vit i hopë në një fshat tjetër. Gjithmonë vetëm, pa njerëz të saj. Ajo ngeli në fillim me vajzën e madhe, vajzën e vogël ja mori motra e burrit, me merakun për t'ja rritur, vajzën e madhe po smure i shpesh, e mori gjyshja nga babaj, pas taj... Vazhdojmë kalvarë shumë i gjatë sa më në fund, ajo mbriti në Boshtovë dhe atje ku
Një kalvar shumë i gjatë që e zbulon libri në fakt, historia më të lexohet, por po flisim për vizitat që ju kene bërë në vende. Kam vajtur atje thash, kam parë për ta njohur. Atje kam mësuar që ndryshe nga edhe jashtë varrezave që varrosën verën, edhe varrin e saj nuk e kishin vënë siç e kemi zakone shqiptarët me kokën nga perëndimi dhe me këmbët nga lindja, por e kishin vënë ndryshe. Dhe këtë ma shpjeguan pastaj që ai burri, zotria që e kishte varrosur, e kishte bërë enkas që ta gjenin mbas kur të vinte koha. Dhe në fakt ai u gjend, u shfaq dhe i ndihmoi për ta gjetur. Pastaj kam shkuar në Kuçov, kam parë rapin, ku është varur, kam takuar të birin e atë njërit prej dy djemve që kanë qenë dëshmitar të natës kur u var Riza Alizoti, dy djem të vegjel, kanë qenë duke vjedhur ranxhata tek një banak që shiste ranxhata. Ata e mbanin mend të skenë tronditse? Ata ishin aty, ishin 6 metrë larg, vetëm rruga i ndante, sepse rapi është aty në shesh. Dhe u strukën atje dhe panë që po vinin këto ushtarët dhe po sillnin dikë dhe dëgjuan dialogu që është atje në fund, është dialogu tyre. Unë asnjë gjë nuk kam shkruar, asnjë gjë nuk kam. Dialogu është kështu. Dëshira jote e fundit i pandehur, të shoh djalin, nuk bëhet. Të pi një gotë çaj, edhe kjo refuzohet. Nuk kam gjë tjetër. Të varet në ritar. Kështu ishte. Pra është një dialog që ju dikush ka rrëfyer, nuk është se ju e keni marrë jo, me mend. Jo, jo, jo. Ashtu sikur se shumë gjëra të tjera në fakt ju nuk i keni marrë me mend, se s'keni pasur nevojë sepse kanë ardhur kujtimet nëpërmjet rrëfimeve. Detajet e tronditjes të librit janë të pafundme. U dua të ndal të njëri prej tyre për të folur ndoshta më pas për befasinë e jetës. Ishte 10 tetori, ditëlindja ime. Dhe do dilja prej është gjithmonë rrëfimi i Riza Alizotit në vetë të parë. Dhe do dilja prej ati ferri, do të nisësha drejtë shtëpisime, do të kapërceja o borin, do të hapja portën e shtëpis. Vera, do të më përqafon të me dashuri. Në dorë, do të mbante një shishë kjanti. Nezin, do të kishte veshur me fustan të mëndafsht, vimkën, me fustanin me fluturat verdha, që i hapnin flatrat, kura jo vinde rotull. Fizion, do të kishte vënë gjumë. Do hiqja qizmet, do të varja setrën, do të freskohesha. Vera do të kishte nxjerr kostumin, këmishën e bardhë, do të më lutej që të vishesha, do të më lutej me sy që të vishesha. Do të uleshim në tryezën e bukës, do të më turbullonte Vera, gruaja. Me fustanin e bukur që i derdhej në trup, do të ngrihesha të merja kitarën, do të bënim gëzuar, duke lojtur me fjalët gjysmake të vimkos, me seriozitetin e nezit dhe me gjumin e xikos, do të këndonim, do të ishim pak të lumtur, do të jetonim. Sot është ditëlindja ime e fundit, dhurata për mua, dënimi me vdekje. Sigurisht që ky përshkrim është përshkrimi juaj, ashtu siç ju e keni marrë me mend, ndoshta kushdo do ta përshkruante edhe pse me fjalë të tjera, në këtë mënyrë pra një burr që po shkon të varet, është duke menduar për situatën që mund të kishim krete ndryshme, por dua të rrim tek një detaj konkret që më bën të flas për të pyes për jetën si një të papritur. A përkon vërtet dita e ti e lindjes me ditën e ti të varjes? Po. A mendoni se kjo është e qëllimshme? Unë kështu kam menduar. Qëfar rengje që punon fati kështu? Unë kështu kam menduar sepse nuk asi shpjegohet ndryshe, nuk mund të ishte. Ose për ta, do me thonë, nuk e di, ishte në ato tre dosje unë kam parë një urrëtie shtazore. Po jo shtazore, dhe kafshët nuk e urrejnë njëra tjetërën. Nuk i bëjnë dëmë, brenda llojit të tyre. Kam parë një urrëtie që vinte prej njerëzve ignorant, që dale se ky pas ka shtëpi, pas ka grua të bukur, pas ka pasuri, pas ka shkollë, pas ka kostum, ky di ka të haka, këto uleshin dhe anin në tavolinë si që tregojnë motrat Alizoti me kartpicet, me lukë, me thikë, me kompletet e argjënta, do me thonë, jeta e tyre ishte si rjedhoja asaj që ka kishin qenë më përpara, por nuk është se u morën vetëm jetët, u prishën 4 shtëpi. Shtëpia e Feziu të madhë u morë, që ditën që Feziu, ajo e shoqja doli jashtë shtëpisë, vajtit e vajza, ngelën rrugve. Shtëpia e Feziu e Rizajt u morë, dhe më thënë, i shbënë,
un kam pyetur veten për një çast, sikur të vi dikush sot e të më thotë mua din nga shtëpia se nuk të përket ty. Po në disa kushte të caktuara nuk e ç'bën. Po nuk e di, nga që ka ndodhur shumë kohë përpara këto dhe pastaj fillojnë dhe harrohen. Jo, nuk harrohen, mbeten gjithmonë diku, edhe mirë është që ti rikujtojmë dhe të flasim. Për të shmangur ndoshta rrezikun e përsëritjes. Dhe kjo është një mënyrë. Për të vazhduar edhe në një detaj tjetër të papritur. Feziu, tashmë djali i Riza Alizotit, që u rrit në internim. Që u rrit në terminim, i ka vdekur e jo, ma. Ai nuk ka asnjë mundësi të varros, nuk e lejojnë. Sepse ajo ka dalë nga spitali dhe duhet të kthehej në fakt në vendin e saj në internim, për shkak se është e pamundur, nuk ka shkuar, ka vdekur në shpinën e tëmës. Dhe për shkak të dokumentacionit të çorientuar të momentit, nuk e lejojnë. Dhe ky djalë vë kokën mes duarve në mes të rrugës dhe fillon të qaj. Një shpëtimtar i shfaqet dhe ndihmon për ta varrosur. Pikërisht njëti shpëtimtar i shfaqet shumë vite më pas, tashmë vëllai të Riza Alizotit që po kërkon trupin e verës. Edhe kjo është një pjesë e realitetit, cila është historia. Historia është pikërisht kështu. Unë nuk kam çeduar në ngjarjet që kanë ndodhur mbas viteve 90, Feziu ka qenë internuar në këto teminiera e Manzës. Aty punonte, u rrit në përfusha dhe vajti të punonte në minier. Dhe kur e lajmërojnë që jo më është sëmur... Më falë të nërpres, në një moment zaktuar, Riza Alizoti thotë që Feziu do të punonte në minier, sepse shfaqet dikush po, që e sugjeron për të shkuar për të punuar... Po, një me mbjemri gjunglini, a? Dhe shfaqet si ndihmës, pse kjo puna po, në minier ai... në që kohet si një... Si një kontribut, si një gjemi? Jo, po, midis bujqësis edhe minierës, rroga ishte më e mirë në minier, dhe Feziu internuar në bujësi, internuar në minier. Por të pak të ndomer të pagën më të mirë. Dhe këtu e ndimon drejtori i minierës, i cili ishte nga këto gjunglinët e asaj në Gjmje Ogjës, çuditërisht, por që kishte njohur të jatin e Feziut. Edhe duke patur, duke ruajtur, pambarësisht se çfarë kishte ndodhur, ai për respekt, ja bëri. Ndodhte edhe kështu. Kishte edhe njerëz që harronin që këta ishin armiq. Ashtu sikur se u shfaq edhe ky ndihmës jo, se ky ëngjëlli nga lart që ndihmoi për ta. Ky ishte edhe thjesht. Ajo që më duket më interesante dhe më e papritur, më duket fakti që ky u rishfaq sërish në momentin e duhur. Një bashkëshatar që e pa, un kam më kam parë një varrim të një të internuari në fshatrat e Beratit, kur kam qënë në punë, kur isha e re. Dhe aty më ka bërë për shtypja, atë po e qonin me qere, ishin dy veta, dhe i tunde ishin këmbët poshtë. Njëra kishte këpuc, një pink, njëra nuk kishte. Dhe dora i varej. Du me thënë, më shdukur gjëja më makabre, ta qërë tjetri në udhëtimin e fundit, në një gjëndje ka që të njeruar, pa njerës, pas njeri dy veta që shoqëronin dhe ai që regjiu që të rishte e këta. Po kam përshtypen që kështu ka qënë dhe varrimi i verës. I tillë ishte, prindrit e mamaja verës jetonte në një fshat afër Vilbashtovës, në Kryevidh. Jam fshatra afër ato, në Kavaj. Dhe pas i vdiq, donin të varrosnin aty, në Kryevidh, dhe nuk e lejojnë. Duhet të varroset atje ku është e internuar. Kjo ishte... Dhe për të shkuar deri atje ishte e pamundur. Për të shkuar deri atje s'kishte, domethënë duhet të gjendej dikush. Dhe ndonjëherë me të vërtetë sikur është shfaqur dikush në momentet caktuara që këtyre u ka dhënë zgjidhje për të gjetur varrin, për të gjetur. Flasim nganjëherë për këta engjit mbrojtës nga bota e përtejme, duket sikur vetë Rizaj është shfaqur në atë moment. Do unë ashtu i kam trajtuar gjatë gjithë kohës atë si një sidomos mbas vdekjes së vet. Mbas vdekjes së vet ai sytë e ti ishin vetëm çfarë po ndodhte me fëmijët e mi, çfarë po ndodhte me gruan time. Kjo ishte. Ashtu e shikon. Edhe pak të Riza Alizoti, futit cilit më duket shumë të rënditës, jo për faktin se dënohet me vdekje, po se dënohet me varje në shesh, ku njerëz mund të shohin. Ju keni pasur në dorë të tre dosje për cilat folit, po ndoshta keni komunikuar dhe me persona që janë marrë me këto dhe kanë shumë informacione. Pse në momentin që jepet vendimi kapital,
zgjidhet një mënyrë dhe jo një tjetër. Pse u zgjodh pikërisht varja për Riza Alizotin? Ishin tre veta këto nga tër grupi I deputetëve, tre veta që u dënuan me varje. Të tre me varje? Të tre me varje që të bëheshin shembull. Këta e kishin mjet të propagandës së tyre, edhe fakti që e lanë 24 orë të varë. Që ta shikonin njerëzit për të provokuar frikën dhe terrorin. Për të mbjellë frikë. Diktaturat me frikë mbajnë. Miranda, do vazhdojmë pak pas hapësirës publicitare. Dashur miq, pak publicitet. Jemi rikthyer në studio të dashur miq, jemi në bibliotekë, po flasim për librin Vaji I Gurit me autoren Miranda Haxhia, që është një rrëfim për jetën e Riza Alizotit, për arsit të ti dhe pasarësve të ti, një jetë tronditëse. Miranda, folëm pak më parë, e cekëm pak këtë idenë e emrave real të gjithë personave që janë në libër. Thamë edhe që librat të ndryshëm, sepse janë bërë librat të shumë me temat të tila, dhe në jo në pak raste janë përmëndur me emra viktimat dhe janë preferuar inicialet ose asgjë për gjelatët. Sigurisht që gjelatët duhen përmëndur me emra, pa tjetër, por krijon një tronditje të jashtëzakonshme tek lexuesi në momentin që ne marrim vesh që Ministri I Shëndetësisë, që kanë nxjerrë nga spitali një të smurë terminale, vetëm sepse ajo kishte një njollë në biografi, është një person me një fytyrë konkrete, me një emër konkret, dhe ndryshe kishte për të qenë sikur të ishte një inicial që nuk e identifikon kush. Keni pasur dilema të tilla? Jo, nuk kam pasur asnjë gjë. Ato njiheshin, ajo e njihte Vera Ypin, që më përpara në Tiranë, sepse para se të bëjë arrinke, Vera Ypi ishte vajzë e shkëlqyer, kështu që e njihte, është si të vi unë edhe t'ju them juve. Do më thonë njiheshin, se ishin fisi një orë I dëgjuar. Po, kjo është një histori që ka ndodhur, tani është vendim që merret mbas 50 vjetësh, një vendim për ta përmendur. Pse të mos përmendet, ta din njerëzit. Se si kanë qënë, se si kanë luajtur, ku di unë, mua më është dukur monstruose. E vërtet është urdhër. Mjekja. Të vej atje dhe ti thot, asaj i rrith të gjiri kanë qënë njerëz aty, nuk ka qënë vetëm ajo dhe kjo që unë ta kem sajuar. Dhe mjeku I ri që I thot, ku do të atëshojmë këtë? Nuk e kemi qërë dhe të alizotve në spitalin. Visa zhiti më ka thënë në intervjis një shpreje që më ka ngelur në mëndje, e vërteta është urdhër, e vërteta duhet thënë, gjithë një vuajtje e madhe, pra shumë e madhe që gjatë gjithë periudhës së diktaturës, se ndoshta shenja dhe saj janë ende sot me siguri në familjen e Alizotëve, për dhe në shumë familjet të tjera që kanë vuajtur si kurse ata. Fizi Alizotit dënohet politikisht, Riza Alizotit dënohet politikisht, edhe pse jo I përfshirë mirë fillin në politik, I biri dënohet gjithashtu. Vajzat kanë një jetë gjithë vuajtje, sepse që në fillim, që në kryet herës, I shkëpusin nga mamaja, nuk I lejojnë për të jetuar me maman, halat I marrin, në fakt me iden për të ofruar atyre një jetë më të mirë, nuk e di nëse dy vajzat e kësa rriten e kanë jetën më të mirë, duke qënë largë mamas të tyre. E shojim nezin, e përmëndët dhe ju, që është një nga vajzat e Riza Alizotit, që shko në spital, ishe shëndet liga, jo shko në spital... Kanë detur një vit e ca. Një vit në spital, askush nuk shkon të sho, askush nuk shkon të marë. Shkon të gjyshja, përsa ishte gjallë, po vdicë gjyshja gjatë të si ishte në spital. Dhe në momentin që ja dhe një spitali, nuk ka askënd, rastësisht takohet me kushuririn. Në spitali e shkon një muaj në Pogradec për rehabilitim. Kështu ishte atere dhe I sjell kujdestarja në Tiranë. Po, kur kishte hyrë në spital, kishte hyrë nga Shkodra, kishte ardhur nga halla e Shkodrës. Nezi ishte 7-8 vjeç, ku dinte ajo se ku të shkonte? Nuk dinte ajo. Ngeli vetëm aty. Dhe aty rastësisht, kjo rastësia më e çuditshme në botë, që edhe vetë ajo I bën 1000 pikë pyetje vetes, thotë si ka mundësi, kalon aty, djali I halës madhe, asaj që kishte marrë motrën e vogël. Edhe e shiko, I thotë shoku I vetë, ore mos është besa jotë, ajo kushurira jote kjo? Nezi, po, thotë ajo. Vete aty, I thotë, shne këtu,
është identike historia, do më thonë nuk ka asë një gjithë shtuar, vetëm që është shkruar pa gabime gjusore, besë nga na ime, dhe i thotë këtë do të amaron. Dhe, se nuk dim ku të atëshojmë, thotë. Dhe motrat bëhem bashk, aty bashkojnë, në një shtëpi, të kënjë rahal. Deri sa martohen. Mirë, të kam përshtypjen që, sa herë që flisni për jetët e vajzave, dy motrave, të nezi dhe të vimkos, më duket sikur ka shumë gjëra që i lini të pasqaruara, nuk hidhni dritë mbi to. Më duket si e qëllimshme, nuk e di, nuk keni pasur informacione në fakt? Jo, informacionet kam pasur shumë, por qëllimi kryesor është, ka qënë që të rrëfeja jetën e Riza Alizotit. Po, pjesë e jetës të Rizajt janë dhe vajzat dhe vuajtit e tyre. Në qovë se dëshkrueshin jetët e nezit dhe të vimit, do ishin bërë librat më vete. Por unë jam përpjekur që edhe jetët e tyre të nxjerrë në dritë në kuptimin që si do ishte po të rriteshin me një nën e me një baba dhe si ishte që u rritën nga halla, nga buri hallës, të cilëve ato janë mirënjohëse, u kanë qenë mirënjohëse gjithmonë, por edhe ato vete bëjnë pyetjen, mos ndoshta do të ishin më mirë atje në fushën e internimit, sepse do kishin nënën pranë, do kishin një gjë që sa e pas kusht tjetër. E kanë thënë, e kanë shprehur, janë djerë një farsoj të braktisura, ju thatë në fillim që s'para kishin qef të flisnin. Jo. Me gjitha të, e keni ndjerë në grimasë dhe tyre. I kalon gjurë. Shpeshherë. Shumë gjurë. Pa më vërsirë se e përgjithshmja është që janë falenderuese ndaj njerëzve që i rritën, që u kujdesën, sepse gjithmonë bëjnë pyetjen që si do ishte jeta jonë, po të mos na kishin marë. Ka dy momente identike në libër, njëherë në Mosgaboj ka të bëj me njërën prej vajzave, me Vimkon që jeton në Tiranë, dhe njëherë me të dyja vajzat kur ato janë bërë bashkë. Me sa duket mes vëshirësive që mund të merren me mend, Vera, mamaja e tyre, ka marrë leje për të ardhur në Tiranë, për të parë vajzat. Ajo nuk shkon në shtëpinë e kunatës së saj, nuk shkon te halla e vajzave për të trokitur në derë. Ajo pritet në rrugë, i sheh vajzat, i thret. Halla nuk i lejon të kthejnë kokën. Sigurisht në mes është frika, një frikë e madhe për veten, po dhe për vajzat. Nuk ishte vetëm frika. Unë besoj që ai regjim u kujdesej që kur internonte njerëzit, ata që ishin të bukur, ato që ishin më të bukurat, përpiqej edhe ti përçudnonte, përpiqej ti vinte në përkëmb, tu merrte moralin, përpiqej ti bënte të dukeshin të pamoralshme. Dhe kjo nuk është vetëm rasti i Vera Ypit, për të cilën kanë hedhur balt. Është edhe rasti i shumë vajzave dhe grave të tjera. Në fshatin ku kam punuar unë, ishte një internuar, ajo ka qenë balerin, edhe ecte me kokën lartë, drejtë, se bukur në mes të atyre fshatarve nga 1.5 metra ata, dhe mbasi ajo ikte për të mbushur rrugë atje në fund të rrojit, këta vilnin fjalet më të ndyra më pas. Tani, ose ishte nga ignoranca, ose unë them që kjo ka qenë induktuar nga... Të gjitha bashkë kanë qenë. Ka qenë pjesë e asaj propagande që ja, armiqë tanë, nuk janë as të ndershëm, nuk janë as kështu. Po, në rastin e historisë së Verës, ajo... Kjo erdhi dhe mbështolli si smundje edhe njerëzit e... Rizajt, motrat e ti, të cilat nuk e filluan dhe i larguan Verën, si kur ishte ajo pjesa e keqe, edhe nuk e pranonin. Sa që edhe motrat Alizoti janë rritur me duke ja ashu, ose duke i folur keq për t'jamën, ose duke mos ja përmëndur fare. Dhe kjo ishtë brenga e tyre e madhe. Vinko nuk e takoj asë njëherë në nënën e vetë. Asë njëherë. Kurse Nezi i shkoj në spital në momentet e fundit. Nezi i shkoj në spital, sepse ajo i dërgoj fjalë, edhe me një barë turpi, sepse Nezi ishte bërë nën tashme, ishte më ndërgjeshme që nëna e saj ishte pafajshme. Faji vetëm i nënës ishte që ishte martuar me babajnë e tyre. Dhe ju rasësisht vini në gojën e Rizajt një loj, disa fjalë që shprej një krenarit e arzakonshme që emri Verës nuk gjendet në asnjë dosje. Nuk gjendej. Për këtë jemi siguruar. Kemi pyetur, edhe emri Vera Ypit nuk gjendet në asnjë dosje si bashkëpunëtore, si spionë, si kështu si ashtu.
do me thënë janë përpjekur, por nuk, ajo ka qenë shumë krenare. Tragjika e vërtet, në fakt, më duket pikërisht vera, e cila pati vetëm 6 vjet ose 7 vjet jetë të lumtur bashkëshortore, pastaj gjithçka ju shkatërrua në jetën e saj. Jo vetëm që humbi burrin, jo vetëm që I hoqën fëmijët, ajo nuk mundi të jetonte me fëmijët e saj, pavarësisht vështirësive ekonomike ose vështirësive fizike të tjerave. Ajo s'u mor shumë shpejt nga kanceri, nuk mundi të mjekohej në kohë. Ja ashtu vdiq në kushtet ekstreme dhe me zor gjeti një varr. Me zor e gjetëm pastaj trupën e saj. Pra, tragjedia e saj sikur nuk do të mbaroj. Si shtatë dhe ju, vdiq pa I takuar vajzat e veta, vetëm pak çaste njërën prej vajzave. Më duket sikur e meriton një libër Vera Ypi Alizoti. A keni menduar? Kur ide e bukur është, sepse nuk janë thënë të tëra. Ka shumë ende për të thënë, po të ishin thënë të gjitha ato se çfarë u ka ndodhur atyre, do ishte shkruar libri me 700 faqe. Por unë kam përdorur një mënyrë telegrafike. Keni përdorur një mënyrë telegrafike? Apo keni pasur dhe një lloj imponimi, për të mos I thënë të gjitha gjërat? Disa njerëz zgjedhin që shumë sekrete dhe shumë tmerre që kanë jetuar t'i marrin me vete në varr. Disa të tjerë vendosin t'i lënë shënimet, t'ia besojnë dikujt për t'i botuar më pas. Shiko, ka gjëra që edhe ndoshta thuhen, edhe nuk kanë vlerë që të thuhen. Ka gjëra që thuhen në një kontekst tjetër, por aty atë çka është dashur të them, unë e kam thënë. Dikush për shembull më bëri pyetje, po të mor Alizotin? S'ke shkruar shumë. Të mor Iriu, që e njohim se është njëri I politikës. Po pse do e shkruar? Jo, s'ke shkruar për të morin, ose jo s'kam shkruar thash, por unë nuk e kam intervistuar fare të morin. Që si, të morin e la 3 vjeç ja. Të mori është djali. Është djali Fejzi Alizoti. Pra është I Fejziut I djalit të Rizait. Po. Që ka lindur në internim. Po, ka lindur në Kuçov, edhe një 8 muajshë u vajti në kampin e... Jo të mori, babaj. Të mori, ka lindur në internim. Kurse të mori ka lindur në Marnës, në internim. Dhe kur ishte 3 vjeç, babaj u fut në burg. Në moshën që a I krijon atë në fëmirin e vetë, do marri modelin e unit, modelin djem të marrin nga babaj, a I nuk e kishte. Unë të tëra këto, për shumë, të morin e lashë, se thash a I është vetë. A I mund të tregoj vetë historinë e ti. A I ka historitë vetë. Nuk ishte pse ta tregoja unë historinë e Tomorit. Po ta hapja kapituj. Edhe familja e mamasë Tomorit është një nga familjet më të shkatëruara me po këtë densitet si familja Alizoti. Se janë familja Ilmi Lekës. Edhe a I pushkatuar me fejziun e madhë. Dua të shpjegojmë pak një nevojën e njeriut për të pasur një familje, del qartë këtu, sidomos në rastin e rigjetjes së vllajt, pra motrat, që janë rritur për një kohë gjatë larg nga njëra tjetra, më në fund bashkohen, vllaje shumë vonë e takojnë. Sigurisht e dinë që ai ekziston, por s'kan pasur rast. Dhe në momentin që e takojnë, nuk pranojnë më të ndahen. Bëjnë sakrifica të jashtëzakonshme për vllajin e tyre. Me gjithë rrezikun që përmban të qëndruarit afërti. Ka dhjetra dëshmitar që kanë bërë të njëjtën sakrificë, gratë që merrnin një rrugën për të shkuar në Spaç, në Burrel, në Qavbari, ishin rrugë ferri me ato skodat që dilte një në 3 ditë. Nëse gjëndeshin, sepse mundet e të mos gjëndeshin. Po pra, një në 3 ditë që prisnin që dilnin që në 2 natës, ku do t'i gjenin ushqimet që t'i qonin, sepse ishin vitet kur varfëria ishte në ekstremë. Ato janë heroinat vërteta dhe të tërë këtë, si që kanë shpjeguar, si që ma kanë thënë dhe mua e kanë bërë, sepse u mungon të shumë familja, u mungon të shumë dashuria familjes, edhe pse ishin martuar. Ato kishin një zgavër të madhe në shpirtin e tyre. Dhe ende nuk janë gopur me njëri tjetrin, sepse u kanë ikur njëri pas tjetrin. Miranda, ka shumë detaje, libri është shumë e pasur në aspektin e detajeve. Për shumë, përshkruan në një moment kur pas varjes së Riza Alizotit, Vera shkon të kërkoj gjërat e veta, sendet e saj në shtëpi, në fakt ja kanë sekuestruar. Dhe shikon rastësisht në rrugë,
në një rrugë të Beratit, shoh një grua që mbante orën e saj, orën që ja kishte dhënë dhurati vllai, që e kishte bler në Itali, e në atë kohë nuk ishte shumë e vështirë për të zbuluar orën tënde në dorën e dikujt. Se s'kishte ti. Se s'kishte. Dhe po mendoja lidhur me pasurinë e sekuestruar. Dhe nuk po flas për pasuri materiale, nuk po flas për ora, për bijuteri, për gurë të çmuar, po flas për një pasuri shpirtërore, të themi fotografi, letërkëmbime, ditar ndoshta, të cilat janë sekuestruar dhe ato, çfarë ka ndodhur? Kan humbur? Ka mundur familja t'i rigjej? Në sekuestrimet e familjeve, të dy familjeve të Alizotit, janë kujdesur se këto kanë jetuar të gjithë në një familje dhe kur u arrestuaj vllai i atij Rizait, Hasani, kanë jetuar në një familje të madhe. Në rrugën e Kavajës. Po, në rrugën e Kavajës kanë pas dhe një shtëpi te bloku. Domethënë kishin të dyja ja u morën dhe këto motrat kanë marrë një valixhe me shënimet e Feziut të madh, shënime pune. Ai gjithë jetën kanë pasur shënime pune me një shkrim që është për ta patur zili mësuesja e klasës parë. Një shkrim model. Me sa duket i paska ende ato. Dhe këto i morën këto dhe ai është botuar një libër me shënime të punës të Feziut Alizotit të madh. Është botuar një libër para ca kohësh. Kurse fotografit, motrat, hallat i morën, i ruajtën. Por, atyre u kanë marrë një pasuri të madhe, gjithçka që kishte shtëpia, gjithçka, që nga çorapet, që nga çdo send çka kishte nëpër shtëpi, dhe të gjitha gjërat e servirjes që ishin gjëra me vlerë, dhe u kanë marrë edhe para, edhe lek, monedha, flori, që shtetit duhet ja u kthente një ditë, dhe si ja u ka kthyer akoma. Si pas ligjit. Shqiptar, ka të tjerë që i kanë marë, kurse këta nuk kanë marë asgjë që janë të dokumentuare të gjitha. Duhet ja u kthente. Duhet të flasim pak për ju. E fillova librin duke ju referuar një tregime që ju e kene shkruar dhe botuar të merë lihti. Më duke se është një kohë shumë e largët, duhet i diku midis viteve 90, në mos gaboj, botimi këti libri. Gjithashtu kam lexuar në një nga postimet tuaja në Facebook, që ju kishit shkruar kohë më parë disa libra për fëmi, edhe këto janë libra botime të vjetra. 2002-2003. Ka një ndek të madhë midis botimeve të këtyre librave dhe botimit të vajit të gurit. Çfarë ka ndodhur në këtë hapësirë kohore? A jeni marrë me shkrimin dhe keni sirtarin tuaj të mbushur, apo nuk jeni marrë, nuk jeni shkruar? Unë jam një Riza konshëm. Jam leximtare shumë e apasionuar. Nga kjo nuk heq do të dorë kur, kurse për të shkruar, unë shkruaj vazhdimisht, është si një lloj çlirimi i energjisë. Për vete. Kam, disa projekte i kam aty, por në vitin 2013, mu më kapi një depresion artistik, si të thuash, për shkak sepse pasi më hoqën nga puna, unë kisha në dorë një roman, edhe e qova në disa shtëpi botuese, asë njëra nuk pranoj të botonte, nuk isha as kushi pastaj, edhe s'kishin ndoshta arsye për të botuar, kurse unë e ledzova që ndoshta nuk ishte ide një romani për të botuar, sepse një botues do ma donte po t'i ishte i mirë, edhe e lash. Pasaj bëra disa projekte të tjera, një manual për dado që nuk ka në Shqipëri, për shumë, për babysitter, nuk ka, nuk gjejon asë një manual për to, një për gjyshe, si ti është gjyshe e mirë, mos bësh maman, e tjera, e tjera, dhe kam shkruar edhe një libër tjetër për të cilin nuk duhet flas tani, është libër me një bazë të një miqësie shumë të madhe, ndoshta në të ardhme. Por, me sa duket, me sa kuptoj, ky libri i fundit është projekti më i rëndësishëm i botimit, dhe prandaj duhet të flisni. Libri i Riza Alizotit u shkruaj në një kohë rekord, dhe unë ndjeja që kur po e shkruaj që ai ishte ndryshe. Ky projekt që ka dalë rastësisht dhe që nuk është dalë rastësisht, se janë pjesë e asaj çka unë dua të shkruaj. A pra kjo ideja për të shkruar për personazhe të njohur dhe për të zbuluar, për të zbardhur historinë të vërtetë, është ai që ju pëlqen? Më pëlqen. Është shumë e bukur. Dhe duket sikur bëhesh kushuri me ta.
është një ide e përgjithshme apo keni projekte konkrete të tjera? Jo, kam projekte konkrete. Të cilat nuk mund të zbulohen në këtë moment? Po shiko, janë duke u ashtu lëvruar dhe janë personazhe për të cilat nuk është dëgjuar më parë. Nuk është folur. Keni filluar ndërkaq të mblidhni dosjet, kujtimet? Gjithçka. Janë epik në jetën e tyre, por kanë qenë njerëz që jo të dukshëm. Jo të dukshëm. Dhe besoj se i vlen shoqërisë këto. Çfarë tiparesh duhet kenë këta persona ditës publike, të dikurshme, se me siguri janë të kohëve të shkuara, të kenë diçka, që të jenë, të bëhen protagonistë të librave tuaj? Për mua, jeta e veçantë që kanë bërë, dhe ajo që kanë dashur të bëjnë ato për shoqërinë, që në një mënyrë apo në një tjetër u është penguar. Pse mos të flitet për ta? Asnjë vend nuk i mban mend se kush kanë qenë kryeministrat për 10 vjet, për 20 vjet. Po mbahen mend njerëzit që bëjnë historinë, njerëzit që kanë diçka ose kanë dashur ose i kanë dhënë diçka shoqërisë. Riza Alizoti nuk ka një emër shkolle. Pse të mos e kishte fakulteti i gjeologjisë dhe minerave emrin e Riza Alizotit? Një rrugë në Kuçovë, pse të mos e kishte? Një shkollë 8 vjeçare. Nuk e ka asnjë. E ndoshta këto libra që i rishfaqin dhe një herë nxjerrin në pa histori dhe personat që i kanë jetuar këto histori mund të jenë një mundësi e mirë për të sjellë vëmendje të Shqipërisë. Dhe gradualisht gjërat duhet të vënë në vendin e tyre. Ajo që është bërë nuk ç'bëhet më. Miranda, ishte kënaqësi që u pata në bibliotekë dhe ndoshta do takohemi së shpejti me një tjetër një libër të ngjashëm. Faleminderit. Të dashur miq, faleminderit dhe ju që na ndoqni në këtë bisedë me Miranda Haxhin. Folëm për librin Vaji i Gurit dhe protagonistët e këtij libri, Alizotët. Edhe një herë faleminderit që na ndoqët dhe mirupafshim pas një jave.